Arben Malaj merr pëlqimin e deputetëve në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë për zgjedhjen e tij si antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Në seancën dëngjimore, edhe deputetët e opozitës kanë mbështetur kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste mbi këtë kandidaturë. Por ish-ministri i Financave Rit Van Bode i ka kërkuar Malaj që në rolin e antarit ardhshëm të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës Qendrore të shohë me prioritet shqetësimet që lidhen me politikat monetare të cilat nuk kanë qenë sipas tij eficiente në ekonominë reale. Po vazhdon për një periudhë shumë të gjatë ulja normës bazë të interesit. Po deri më sot veç vrasjes interesit për kursime nuk ka mundur dot të japë impulse as konsumit dhe as kreditimit. Është i treti vit radhazi. Dhe po ashtu, është i dyti vit radhazi ku niveli konsumit është në rënje. I vetëdijshëm për këto probleme, Malaj ka shprehur bindjen se rritja e konsumit mund të vijë nga rritja e të ardhurave dhe kreditimi. Ne kemi një politikë monetare që edhe si përdesin, thëmë nësë ka dhe pak hapsirë për të përdorur në lehtësimin konsumit dhe të investimeve, sigurisht që ka përfitues nga ulja interesave dhe jam dakord që nuk kam brit drejt ekonomia reale plotësisht. Si pas raportit fundin mbikëqyrës të Bankës Shqipërisë duket se shenjat kanë filluar, me gjithatë edhe unë do dëshiroja që të kishim një konsum më të matë, por ai do vinë kryesisht nga rritja të ardhurave dhe pasaj dhe nga rritja e kredisë. Ish deputeti socialist, njëkohësisht dhe ish ministri i Financave Arben Malaj, është propozuar për antar të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë nga disa deputet të PS-s. Ai pritet të zëvendësojë në këtë post Ermelinda Meksin, e cila ka dhënë dorëheqjen në muajin shkurt të këtij viti.